kratëve. Edhepse është i sigurt se ka në gjep nominimin e parti sovjetër, Trump është i irrituar, endoshta edhe i shqetsuar nga rivalja ti Nikki Haley, e cila e galvanizuar nga suksesi me zvotuesve të moderuar dhe nga rezultati që ka te i kaluar pritë shmërit, jo vetëm nuk do të donët të tërhiqe i nga gara, por dëshiron të përfitoj nga i të luajturit në shtopi në votimin e radhës më 24 shkurt në Karolinën e Jugut. Me gjitha të në lili gjithashtu kërkon të kandidoj sërish, mund të mos jetë zjedhja duhur për të rifituar shtupin e bardhë. Barometri disa vëzhgues për shpëritin është se sa pak entuziasm ka të reguar familia Obama në javët e fundit për të mbështetru njëriun që ishte zëvënd si barakut gjatë presidencës të ti historike dhe nuk është e sigur që Michelle do të vendosë të futet në betejen zjedhore, por nëse kjo ndodhë, loja do të bëhej shumë e vështirë për Donald Trump, sepse të gjitha kundështimet e ti për moshën e Bidenit dhe pretendimin për papër shmëri për një mandat të dytë do të binin poshtë. Michelle Obama, përshka këtë karizmë sësaj, konsiderot nga shumë si një kundështare e frikshme e aftë për të mposhtur të gjithë fushatën e Trumpit, ishë presidenti nuk gëzon popularitet të mirë përshka këtë tonit të ti, i cili shpesh kritikohet edhe nga vetë Republikanët.